Tani zysh, thash shpar që ne të Shqipëris jemi pak më mënjim dhe. Realisht, kur e them këthe, them duke bazuar në politikan shqiptar, jo në popullin e thjesht. Sepse, pa tjetër, po. Gjithmon bazuar të politikan, sepse majnë pak më lartë vetën, mendojnë që din më shumë se sa politikan të Kosovës, janë më të zgjuar, më të menqur. A ka avancuar, ta që aktualisht sot Shqipëria në raport me Kosovën, të pak të në të këto gjërat teknologjit, apo të këto që the më përpara, apo vazhdojmë të jemi mbrapa për sëri? Shiko, që të flasësh në detaje, duhet jetosh atje. Unë kam 15 vjetë që kam ikur nga Shqipëria dhe ku shkoj, shkoj me mall, mundohem që ato ditët e pushimeve të shfrytëzoj maksimalisht me të afërmit e mi, apo me të bëj pushime me familjen, dhe jam indiferente të them drejtën ndaj politikës së Kosovës apo të Shqipërisë, sepse janë pothuajse të njëjtat gjëra që qarkullojnë dhe të njëjtat biseda dëgjon kudo. Po në lidhje me këtë mendje madhësinë, dua të rregoj një rast që më ka ndodhur gjatë kohës së studimeve në Gjermani. Ai profesori, drejtori i institutit, nafton mua dhe ata dy kolegët e tjerë të Kosovës në një takim që vinte një delegacion nga Shqipëria. Edhe ai shumë krenar për ne që ishim studentët e tij, thot, "A do vini dhe ju në këtë orë se vinte këta delegacioni nga Shqipëria?" Ne pranuam me kënaqësi se tham, "O, shqyr po takojm shqiptar, sepse duke qenë gjithkohon në ambient gjerman." Ata ishin në zotrinë të nderuar të Universitetit Tiranës, mirë po më ka bërë përshtypje njëri prej tyre, sa e mori vesh nga dialekti që unë isha nga Vlora, tha, po si ka mundësi ti nga Vlora këtu, pse spati nga Tirana, po erdhi ti nga Vlora këtu? Thash me vete, imagjino kur është ky racizëm brenda qyteteve të Shqipërisë, vaj halli të pretendojmë ne që të na vinë të huaj në Shqipëri. A më zysh thuje se për ngjela të thonë vetëm e po më thonë njëzit si kur jam ashu tralltar, më mirë që jemi direkt pakten. Shumë vërtet, ne shumë theksuar kemi, brenda për brenda kemi theksuar racizmin. E thash një bërcalet, më zysh një ditë në podcast, thash unë qabere. Po, thash, si Shqipëri e mesme. Po, e thash unë, dhe më thonë, kishtë ndonë një aksident një vajzë me ideale dhe... E thash, thjesht përdora këtë fjallën qabere, dhe këtë shokim nuk u friksua nga kjo qabere, se mendoj që do ashu dhe... Mu gjujtë një ugu, o, ma logo, ti, ku e ke adresen, se ta tregojmë ty qaberën, do të vrasim, për një shaka që e bërë, pra, shumë keq kjo, ma loka ne, këtere, dhe më thonë, akoma ekziston kjo malok, maloku, malsori, jugu, labi, bla bla bla, këto gjyra, këtë mesnesh, shumë keq, më bërë, ne, me zysh, shumë e kemi... E kanë konë me të pritës, dhe përderisa e kanë konë me të pritës me këto vogëlësit do meren, se s'kanë me qatë meren tjetër. Po ta kishin konë të kufizuar, si kurse e kemi neve, s'do të dilë të koha për familjen e tyre, jo më të meren shimë. Interesant, sa gjënovë, më bjenë shumë keshë me pas. Dhe është fakti që është pjesa me madhe janë të rinjë, dhe t'i shikosh që rinia që ndronë pa jo aktiv, është për të ardhur keqë. Po, kom lexu edhe që në rjetet sociale quhet hate speech, do më thonë urrejtje, komente negative. Po. E kanë bërë analizën në cilin shtet. Ka më shumë? Ka më shumë, Shqipëria tash në vitin e fundit ndokën vendin e po. Imagjino më lla mu kanë gjujtë shqiptarët e jugut që i dua shumë, kam respekt maksimum. Tani gjithmonë në Portokalli gjitha spektaklet janë bërë humoret mbi bazën e dialektit malthorve. Patjetër. Dhe të malogëve, siç themi, po s'na prek fare neve kjo. Edhe asnjëherë s'jemi prekur, ne kemi qeshur me humorin që bëhet nga shqiptarët e jugut për veriun. Një bërcalet tregovan, qa bere, e mu gjujten gjithë, o valla, me komente. Duhet mi marrë me humor këto sen, edhe këtu në Zvicër dalohen dialektet shumë. Pa tjetër. Shumë dalohen, edhe na bëjmë humor. Këto dvalisit, si kupton kërkushe. Absolutisht.